Përshëndetje, jam Edin Sherifi, jam mjek i qendrës shëndetësore verore Berat. Jam njohur me qendra shëndetësore në mënyrën e aplikimit në mjek të mëparshëm, të cilën më ka thënë se si ta aplikoj. Mënyra e aplikimit më duk goxha e thjeshtë, printohen dokumentet e nevojshme dhe i dorëzohen te drejtoria në Laprak. Pastaj për pacientët kemi pasur disa raste kontrolle, qoftë nga qytetarët vendas, qoftë nga turistët, të cilët kanë pasur qoftë virozat dhe reaksione alergjike. Kemi pasur edhe banor të kalas, të cilët kanë pasur nevojë për të marrur parametrat vital dhe tensionin, zakonisht sepse tensioni luan shumica e pacientëve. Përshëndetje, unë jam Suzana Stojka, jam infermiere në qendrën shëndetësore verore Berat. Atëherë sa të pash njoftimin që do hapi një qendër shëndetësore verore në Berat, thash se mos ta aplikoj dhe unë për të ofruar kujdes shëndetësor për turistat dhe për vendat normalisht, dhe i bashkova, plus që sa po isha lëshetuar dhe mendova se mos një eksperiencë për mua, para se të desha në punë. Për sa i përket kurseve që janë këtu në qendrën shëndetësore verore janë optimale, nga gjendet e gjitha medikamentet që na nevojiten për të dhënë një kujdes shëndetësor urgjent.